Partia Socialiste ka krimtuar këtë të mërkur 33 vjetorin e krijimit të saj, në një organizim në Selin Roz mbështetës figurat drejtuese të partisë, por edhe figurat më historike në këto 33 vite, u mblodhën për të shkëmbyer urimet. I pranishëm ishte edhe kreu i PS-s njëherë as kryeministri i vendit Edi Rama, ndërsa përveç urimeve me të ftuarit, u mjaftua vetëm me një mesazh. Rroth Partia Socialiste. Fjallën e rastit e mbajti sekretari përgjithshëm i PS-s Blendi Klosi, i cili tha se sot partia më e madhe në vend është gati për të fituar shumë gara elektorale. Dhe sot në këtë fest, ne vi më të fort se kur, më të shumë në numër se kur, pra ndaj Partia Socialiste vjen e fort e përgatitur për të fituar shumë gara të arshme elektorale. Senator si Gramoz Ruqi, Namik Dokle, Alta Dade, Ethem Hruka, Valentina Leska thamë për report të vë se Partia Socialiste sot është me fort së kur dhe gati për të fituar mandatin e 4. Ata që s'kishin lindur para 33 vjetëve, sot janë ose në drejtim të strukturave të Partia Socialiste, në organizatat e Partia Socialiste, në asamblen kombëtare të Partia Socialiste, në grupin parlamentar të saj, në qeveri. E gjenë shumë mirë, sepse e gjenë në mandatin e 3 të qeverisës dhe të gatshme për të marë mandatin e 4. Historia e saj është e thjeshtë, më shumë fitore dhe pak humbje. Sigurisht që është ngjarje e shënuar dhe uroj që Partia Socialiste të vazhdoj të mbetet parti e solidaritetit. E gjenë Partia Socialiste një parti të fort, të organizuar me një pun të jashtëzakonshme që po bënë. Më herët në mëngjes Rama uroi 93.000 anëtarët e Partisë Socialiste me një falënderim dhe mirënjohje për kontributin. Partia Socialiste mbajti edhe një minutë heshtje për një prej socialisteve më të vjetër, i shkreun e Bashkisë së Elbasanit për 12 vite, Shazim Sejdini, i cili ndërroi jetë sot në moshën 73 vjeçare, pas betejës me një sëmundje të rëndë.